Shoqata 14 dhjetori Dega Elbasan ka përkujtuar ditën e rrëzimit të Partisë Komuniste. Të pranishmit mbajtën 1 minutë heshtje në nder të aktivistëve të cilët nuk jetojnë më. Ata vun theksin tek vështirësitë e asaj kohe dhe rrugën e vështirë që ndoqën dhjetoristët e 90 vendosjes së demokracisë. Ju uroj sinqerisht gëzuar 26 dhjetorin e 14 dhjetorit. Asaj dite ku vetëm në ëndrat tona e kishim ndërruar në një herë që të shashim sistemin, atë sistem gjakatar. Gëzuar nga thellësia e zemrës time, e fëmijëve të mi, e gjithë bashkëvujtësve të mi. Gjithmonë që kemi në i fest, e lodhim trunin se qysh ta bajmë më mirë, se si t'i ftojmë miq të gjithë, t'i numërojmë në na erdhën apo jo. Edhe është në detyrën e të Zotit të shtëpisë. Është në detyrën e të gjithë robëve të shtëpisë për ta bërë këtë festë. Gjithë festat që ka shtëpia. E shtëpia e kësaj feste është Partia Demokratike. Partia Demokratike, cilës gjithë këto djemë dhe vajza, një pjesë e cilës nuk jetojnë më, i kushtuan gjithë sakrificën, mundin, emocionet, vrullin e asaj dite, edhe të ditëve të më pas që po vinë. Për të mos u marrë shumë me këtë problem, pasi ja vlen që të merresh, por le t'i ngelimi ditës së nesërme. Askujt në ato vite, në atë kohë, atë ditë, nuk ja pat prit mendja që ëndrat, dëshirat, do na zveniteshin, do na veniteshin, do na lodheshin deri në këtë derexhe që mos bëshim as festat tona. Por nga ana tjetër unë besoj që ëndra e njeriut për jetu më mirë do t'jetoj gjithmonë. Sidomos në zemrat e njerëzve që e dinë se ç'është vujtja, se ç'është mundimi, se ç'është persekutimi. Duke qenë se vi nga një shtresë e tillë, mendoj që sot më shumë se kur, pranë radhëve të Partisë Demokratike, pranë gjithë forcave të djathta të qytetit tonë, të nahisën të madhe, duhet i bashkojmë të gjithë forcat, të gjithë mendimin tonë pozitiv, në mënyrë që vendit shpëtoj nga kjo hije e zezë që i ka rënë, kjo mungesë shprese, optimizmi dhe ikje masive nga ky vend kaq i bekuar. Duke mos u zgjatur shumë, do doja prapë t'ju uroja me emocion 26 dhjetorin e lëvizjes të dhjetorit, 14 dhjetorit, ja uroj me zemër dhe me dashuri. I nderuar Zoti Osman, Zoti Bici, Zonja Kumulli, të nderuar pjesëmarrës, sot është një nga ditët më të shënuara të demokracisë së qytetit tonë. Si sot 26 vjet më parë, të rinjtë e qytetit tonë, qytetarët e Elbasanit, pas një akumulimi urrejtje 45 vjeçare, shpërthyen në rrugët e qytetit, poshtën frikën nga sigurimi i shtetit dhe regjimit diktatorial dhe thanë, Elbasani është bashkë me Kavajën, me Shkodrën, me Tiranën që ishin ngritur studentët në 8 dhjetor. Nderim dhe respekt për gjithë ata që 26 vjet më parë organizuan atë revolt antikomuniste në Elbasan. Sigurisht, për gjithë ju që jeni këtu, si pjesëmarrës të atyre ngjarjeve, por dhe për ata që nuk janë më midis nesh, edhe ata që janë jashtë kësaj salle, ajo ngjarje është si një medaljon floriri në gjoksin e gjithë secilit për t'ju treguar fëmijëve dhe brezave se çfarë mund të bëjë një qytetar, se çfarë mund të bëjë një qytet kundër një regjimi diktatorial. Partia Demokratike sigurisht është krijuar në Elbasan ditë më vonë. Në Tiranë më parë dhe pastaj në Elbasan. Por ata që organizuan lëvizjen, ai shpirt qytetar demokratik, ai shpirt qytetar i lirë, është kocka, boshtë, filozofia e kësaj force politike, sepse kjo në thelbin e saj ka liberalizmin, mposhtjen e frikës, antikomunizmin dhe Shqipërinë si gjithë Europa, fjalë të cilat ishin
në gojën tonë 26 vjet më parë. Në qoftë se do të kthehemi sot në aktualitetin e sotshëm, sigurisht mund të ketë paralele që krahasojnë ditën e sotme me 26 vjet më parë. Terrori atyre ditëve, terrori shtetëror, është një lloj barabartë me terrorin shtetëror të sotshëm ndaj të gjithë atyre të cilët nuk janë në një mendje me shtetarët e sotshëm. Kufizimi i lirisë qytetare është pothuajse në të njëjtin dimension me 26 vjet më parë. Kufizimi i lirive ekonomike, varfërimi i njerëzve, është një lloj si 26 vjet më parë. Prandaj sot, ky takim i sotëm ka një rëndësi të jashtëzakonshme për ne. Partia Demokratike është përfshirë në një proces të rëndësishëm hapjeje dhe bashkimi. Prandaj unë dëshiroj të bëj një thirrje sot nga kjo sallë. Të bashkojmë çdo qelizë, të bashkojmë çdo muskull, të bashkojmë çdo fije, të bashkojmë çdo energji për të përballur me qeverinë e sotshme, të cilët janë djemt e bllokut që qeverisë dje. Vetëm duke u bashkuar, duke u bërë shumë, ashtu siç ishin 26 vjet më parë, ne do të arrijmë të mposhtim bijtë e bllokut që janë sot në pushtetin e Tiranës. Në përfundim të fjalës time dëshiroj t'i uroj jo vetëm juve që jeni në këtë sallë, po të gjithë atyre pjesëmarrësve që organizuan atë demonstratë 26 vjet më parë, familjarëve të tyre, urimet më të mira dhe të shtrëngojmë radhën për ditët e protestës së madhe në Elbasan kundër Ramës dhe ramave të vegjël në nivel lokal që mbajnë Ramën atje, Taulant Ballës, Qazim Saidinit dhe gjithë tjerëve. Të pranishmit risollën edhe një herë në vëmendje vështirësitë dhe sakrificat teksa u përballën me regjimin komunist të kohës.